Shojmë tani këtë ushtrim. Jepet rrethi me ekuacion x katror plus y katror baras me 13. Ekuacioni I tangjentes ndaj rrethit të hequr nga pika A me koordinata 3, 2 e tij është A 3x plus y plus 9 baras me 0, B 3x plus y plus 13 baras me 0, C 3x minus 2y plus 13 baras me 0, edhe D 3x plus 2y minus 13 baras me 0. Zgjedhje. Tani, dihet nga teoria që ekuacioni kanonik I rrethit ka formën x minus a e gjitha në katror plus y minus b e gjitha në katror baras me r në katror. Ku a dhe b janë koordinatat e qendrës, kurse r është rrezja e rrethit. Nëse a-ja dhe b-ja janë të barabarta me 0, do të thotë që qendra është në origjinën e sistemit koordinativ, atëherë ekuacioni I rrethit do të jetë kështu: x katror plus y katror baras r katror. Pra është rasti veçantë, domethënë në rasti kur qendra e rrethit ndodhet në origjinën e sistemit koordinativ, pra ndodhet në pikën O. Atëherë, ky ekuacioni I këtij rrethi tonë, x katror plus y katror baras me 13, do të thotë që qendra e tij ndodhet në origjinë, pra qendra, nëse e shënojmë me qendra I ka koordinata 0, 0, edhe rrezja e tij, r-ja, është rrezja katrore e 13-s. Rrezja katrore e 13-s është një numër midis 3-shit dhe 4-s. Për shembull, mund të jetë 3/5 ose 3/6, më shumë I afrohet 3/6. Nëse, atëherë, ja ndërtojmë një sistem koordinativ x o y, kemi dhe një rreth, ndërtojmë edhe rrethin me origjinë, ta zëmë se ky është rrethi jon. Atëherë kërkohet ekuacioni I tangjentes të hequr nga pika A me koordinata 3, 2. Ja, le të jetë kjo pika A me koordinata 3 këtu, ja dhe 2 këtu. Dhe na kërkohet të gjejmë ekuacionin e tangjentes. Tangjente quhet dreza që ka vetëm një pikë të përbashkët me rrethin. Atëherë ja, le të jetë kjo dreza D. Kjo dreza D le të jetë tangjente me rrethin. Nëse bashkojmë qendrën e rrethit me pikën e tangjentes, atëherë kjo rrezja është pingule. Rrezja OA është pingule me tangenten. OA-ja është pingule me drezën D. Gjejmë njërë koeficientin këndor të OA-s. Gjejmë koeficientin këndor. Koeficienti këndor I OA është I barabartë. Nga y-i A-s zbresim y-in e A-s, y-a minus y-o përmbi x-a minus x-a. Ose ndryshe atje në teori thuhet y2 minus y1 përmbi x2 minus x1. Ky është koeficienti këndor. Atëherë bëjmë zënësime dhe do kemi y-i A-s e kemi 3, kështu 2, atëherë 2 minus y-i A-s e kemi 0, pra 2 minus 0 përmbi x-in. Këta e kemi 3, këta e kemi 0, 3 minus 0. Dhe deri 2/3. Ky ishte koeficienti këndor I OA-s. Me që dreza D është pingule me OA-n, prodhimi I koeficientëve këndor të tyre është I barabartë me -1. Kështu që koeficienti këndor I drezës D koeficienti këndor I OA-s është I barabartë me -1. Që këtu gjejmë që koeficienti këndor I drezës D herë 2/3
baras me minus 1. Ose e ke këtu koeficienti i drejtësës D baras minus 3 të dytat. Shumëzojmë me 3 të dytat të dy anët, këte thjeshtohet, a dhe del minus 3 të dytat. Minus 3 të dytat. Koeficienti këndor i drejtësës D. Tani, dihet ekuacioni i drejtësës, kur njohim koeficienti këndor, njohim dhe koordinatat e impike, ekuacioni i drejtësës gjendet kështu. Y minus y1 baras k x minus x1. Edhe njerë, ku x1 e y1 janë koordinatat e pikës nga kalon drejtësa, ndërsa k është koeficienti këndor i kësaj drejtëse, pra në rastin toni tangent. Atëherë në rastin tonë x1 dhe y1 janë koordinatat e pikës A, pra 3 dhe 2, dhe k-ja është minus 3 të dyta. Për zëvendësime, kurse x dhe y nuk zëvendësohet. Dhe do kemi y minus y1 thamë është 2. Baras minus 3 të dyta, minus 3 të dyta, e x minus x1, x minus x1 e kemi 3. Tani, shumëzojmë me 2, të dy anë të ekuacionit, që të zhdukim këtë emrosin këto, këtë dyshin. Dhe po shumëzojmë me 2, këtu do dalë 2y minus 4, baras. Këtu dyshin me dyshin që do shumëzojmë do thjeshtohet, e mbeti minus 3x minus 3x, edhe minus 3 herë minus 3 plus 9. I kalojmë të gjitha nga njëra anë tani, kalojmë të parin minus 3x e kur të vi, këtej do të vi 3x, atëre 3x, plus 2y e lem si që është, edhe minus 4, po kështu, kurse plus 9, kur ta kalojmë nga gjatën të majtë, do të vi me shenjë minus, pra minus 9, barës 0. Edhe një, kjo minus 4 me minus 9 në bëjnë minus 13, dhe përfundimisht ekuacioni tangentes do jetë kjo 3x plus 2y minus 13 barës me 0. Ky pra do të jetë ekuacioni i tangentes ndaj rrethit x katror plus y katror barës me 13 në pikën A me koordinata 3, 2 të ti. Kaq kishim edhe për këtë ushtrim. Nëse ju pëlqen kjo mënyrë zgjedhje, mund të bëni like ose subscribe. Ka dhe mënyra të tjera për zgjedhjen e këtij ushtrimi, po ne këtë zgjodhëm kështu dhe besoj se mënyrë e mirë është. Kaq pra edhe një herë. Nga alternativat duhet të qarkojmë alternativën D. Alternativa duhet të qarkojmë alternativën D.